Rikthehemi në studio dhe po diskutonim për përgjegjësinë që mbajnë apo duhet të mbajnë apo nuk duhet të mbajnë, të nuk e dim, bizneset në rastin e punojësve të huaj, të cilët vinë në Shqipëri dhe ju sigurojnë edhe ambientin, akomodimin apo ushqimin. Po diskutonim gjatë është një pikë në fakt që doja ta prekja nga që e përmendëm më parë. Patjetër. Ideja është që përgjegjësia e biznesit mbaron kur ai plotëson të gjitha kushtet që ka parashikuar ligji për emigracionin. Nuk është se ka në adoptim një fëmijë dhe do kujdeset. Ata janë personat lirë që krijojnë identitetin e vetë në Shqipëri, kanë vendin e vetë, arrin të adaptohen shumë mirë dhe janë dhe të lirë të ndryshojnë vend pune mbas një farë kohe, mbas i marrin rezidencën. Tani janë të shpërndarë në të gjithë vendin apo janë të përqendruar në zonat bregdetare apo si është shpërndarja aty gjeografike? Janë të shpërndarë në të gjithë vendin, madje ne kemi në agjencinë tonë zyra fizike dhe në Maqedoninë dhe Kosovë. Pra i gjithë Ballkani është në të njëjtat kushte. Si Shqipëria, ne kemi në Kosovë, Maqedoni, punojës të huaj, në Shqipëri dhe në Kroaci. Po, në Shqipëri dhe temi, në cila qytete dominojnë? Në të gjitha qytetet, pra ku ka ndërmarje, zakonisht hotelerit normalisht që i preferojnë, por në të gjitha kompanit e prodhimit që mund të jenë. Kam parë shumë edhe në kryeqytet, në fakt, në shërbime në kryeqytet. Në Shkodër, në Korçë kemi... Nuk e di se si përshtatën me kulturën dhe sa të lehtë ka për të përshtatën me kulturën e shqiptarëve. Po, normalisht që kemi diferenca, por arrin që të përshtatën edhe të jetojnë shumë mirë. Dekord, tani, unë e kam konsideruar avantaj në një këndvështrim, faktin që oferta e ullët e punojnësve në Shqipëria apo shqiptarë mund të jetë një presion pozitiv për rritjen e pagave në sektorin privat. Fatkeqësisht, sektori privat, le të themi, ka hapa më të ngadaltë në rritjen e pagave në raport me sektorin shtetëror, flasim për pagën mesatare në këtë sektor. A është kjo, le të themi, një mënyrë për që kompanitë private duhet ta marrin seriozisht dhe përpos gjetjeve të zgjidhjeve për të shkuar përpara biznesin e tyre të shikojnë dhe pjesën e pagave dhe trajtimit të punonjësve? Pa tjetër që po, është një nga shtysat më të mëdhaja sot për sot kur flasim për rritjen e pagave edhe në sektorin privat, dhe jo vetë mungesa e punojse, po edhe rritje që ka ndodhur në sektorin publik. Sot për sot, e vërteta është që sektori publik është një nga punëdhënësit më të mëdhenj që kemi në vënd, në Shqipëri, me administratën publike dhe gjithë institucionet e tjera. Edhe kjo rritje e vazhdueshme që ka ndodhur të rritjes pagës mesatare për të gjithë antarët që janë, për gjithë punojësit që janë pjesë e sektorit publik, ka ndikuar edhe në sektorin privat. Sepse shikohet një disproporcionim, një disbalanc mes pagave që marrin persona që punojnë për sektorin publik dhe ato që punojnë për sektorin privat. Paga mesatare në privat është 70.000 lekë në muaj. Po, ndërsa në shtetë është 85.000 lekë në muaj. Pra, privati paguan 15.000 lekë më pak se sektori publik. Edhe kjo është gjithmonë pagë mesatare, se pastaj nëse marrim për pagë minimale, meritet që janë bërë, që pavarësisht janë të mira, janë shumë të vogla. Shqiptari mesatare ka nevojë për një pagë jetese, nuk ka nevojë për një pagë minimale. Paga minimale nuk i mbulon sot për sot asnjë nga kostot e gjitha të një personi ose të një familje për të jetuar një jetë të dinjitetshme në Shqipëri. Pra 40.000 lekë nuk mjaftojnë për të jetuar mirë në Shqipëri. Duhet patjetër paga mesatare dhe shumë më tepër se sa paga mesatare për të jetuar në këtë vend dhe për të mbijetuar më shumë se çdo gjë, për të plotësuar të gjitha kushtet që një familje ka nevojë sot për sot në Shqipëri. Kështu që po, është një presion, është diçka e mirë që po ndodh në këtë paktën në këtë aspekt për rritjen e pagave të personave që punojnë në sektorin privat, por duhet gjithmonë të jetë në balans dhe jo në disproporcion me sektorin publik. Qartë, ju e vini re këtë tendencën e bizneseve për të rritur pagat, për të ofruar kushte më të mira pune, e kam bërë përpjekjen? Po, pa tjetër, e kam bërë përpjekjen, por duhet të rriten akoma më shumë, si sta dhe zonja, duhet që dhe punojësi më i thjeshtë, duhet të ketë një pagë që të arritë të mbuloj gjithë kostot e jetesës. Ka rritje, por duhet të rritet në nivele më të larta. Nuk është aty ku duhet, le të themi që, sepse kam dëgjuar kryesisht nëpër provinca dhe punonjës që punojnë në fasoneri, që për një pagë minimale janë gatshëm dhe mos punojnë fare dhe të rrinë në shtëpi kujdesen për familjen apo fëmijët dhe të mos punojnë. Dhe kjo si edhe një minus prapë që e thellon hendikun e mungesës fuqisë punëdore. Patjetër, kompanitë e prodhimit si strategji në gjykimin tim është që të rrisin pagat që këta punojësit e thjesht dhe ka të gjithë të drejtën e botës që të rrisi fëmijët po marrë një zonjë, se sa të shkoj të sakrifikoj për një pagë 35.000 lekë në një kompani që e mban 8 orë. Sepse ndoshta punojësit janë aty, po thjesht nuk ju pëlqejnë pagesa dhe prandaj nuk shkojnë punojnë. Po patjetër, paga është element. Është një element. Është element, po. Okej, dekord, a
Kjo lloj mjedisi që është aktualisht, a sjell kushte për rritje të burimeve njerëzore, pra rritjen e tyre në karrierë? Është pak ta mendosh atë, nuk janë këto kushtet që duhet ta shtyjnë realisht një person që rritet nga ana profesionale, sepse siguria profesionale, le të themi, është një nga elementet kryesorë të punës dhe gjithashtu. Por nuk është mungesa e punëtorëve arsyetimi pse dikush duhet rritet nga ana profesionale. Sepse kualifikimi profesional është diçka që çdo individ e merr përsipër ta bëj, plus kompanin patjetër që bën kualifikimin e vazhdueshëm, por kjo duhet ndodhi për shkak se individi vendos të eci përpara, jo sepse mungon dikush tjetër që ta zëvendësojë në punën që ai po bën. Në fakt si po ndodh? Ndodh që edhe ta marrin për grant pozitive. Ja. Sepse në biznes asnjë nuk sakrifikon cilësinë thjesht që dikush të rritet në karrierë dhe prandaj shkojnë tek punojësi i huaj. Unë e para, më mirë preferoj të marr një punojës të huaj që është aty ku unë dua, sesa të marr dikë që profesionalisht dhe me trajnimet që ti mund t'i bësh nuk të jep atë që ti do. Se ky është problemi i vërtet. Ti mund bësh gjithë përpjekjet që atë personin të arrisësh brenda kompanisë, por nuk mjafton. Tani këta të huajt kanë diploma? Po, patjetër. Apo kanë thirrje zanatës? Jo, vinë vetë. Merrni me diploma? Marrim dhe të diplomuar, normalisht në një numër shumë të në agjencinë time un kam për shembull punojësin e burimeve njerëzore. Me një diplomë, ka eksperiencë atje, arrin të menaxhoj shumë mirë tre shtete, kështu që normalisht jam shumë e kënaqur. Ka dhe asistentet e veta. Në pozicionit të larta, kryesisht, çfarë lloj diplomash apo le të themi ku janë të diplomuar ata punojës që vinë? Në menaxhim? Në menaxhim merren, hoteleria merr punojës të huaj, por nuk është se marrim vetëm punojës me një kosto më të ulët që janë filipinezët, Azia, Afrika, por marrim dhe punojës nga Turqia për shembull, që kosto shumë e lartë në pagë. Marrim punojës nga shteti italianis, janë më të po. Nga shteti italianis. Pra nuk është se lihet biznesi nuk e lë asnjëherë veten në dorë të rrethanave që ndonë në një shtet të caktuar. Do ta gjej zgjidhjen dhe me një kosto më të lartë. I kthehemi asaj që nuk sakrifikon tek kosto. Nëse do gjej në Shqipëri një individ shumë të mirë, do ta paguaj. Qartë. Po apo bëhet mjaftueshëm për zanatet? Është ndërmarrë fushata. Unë di që në le të themi në shkollat e hotelerisë turizmit kryesisht nxënësit janë të punësuar dhe në shkollat e mesme janë të punësuar që në vitin e parë të tyre. Apo bëhet mjaftueshëm apo duhet më shumë prapë orientim ndaj zanatëve? Ka një rritje të jashtëzakonshme vitet e fundit të personave që shkojnë nëpër shkollat arsimit profesional, po edhe fillojnë punë që herët në vitet e para të arsimit të tyre profesional, sepse ka një nevojë shumë të madhe. Është bërë shumë deri tani, po ka nevojë të bëhet në vazhdim. Edhe kjo nxitje e vazhdueshme, mbështetja me paga jetese ose me paga minimale, që ato të vazhdojnë studimin ndërkohë, po të kenë mundësinë edhe të punojnë ose ndoshta të marrin një pagesë vetëm studiojnë. Sepse është gjithmonë më nevojshme dhe këto janë masa nxitëse që merren në fund fundit, që njerëzit të drejtohen drejt të arsimit profesional, të cilët ne kemi shumë të nevojshëm. Pra është një shoqëri e tërë e cila sot për sot vuan për persona të profilit profesional që të përmbushin të gjitha vendet e punës që janë bosh. Ka shumë persona që kanë një diplomë të shkollës lartë, po se kanë vënë kurrë në jetë dhe në punë atë, që është për të ardhur keq sepse janë shpenzuar vite dhe janë investuar para dhe kohë në marrjen e asaj diplome, po ndërkohë ka nevojë gjithmonë më të madhe për persona që kanë një arsim caktuar profesional. Dhe kjo bëhet nëpërmjet skemave që janë të nxitjes punësimit nga KPA-ja, po edhe ajo që quhet sot garancia e të rinjve. Është një nismë që është jo vetëm e Shqipërisë patjetër, por e gjithë Ballkanit Perëndimor dhe më të rast edhe të gjithë Evropës, për të nxitur sa më shumë të rinj që të bëhen pjesë e tregut të punës, sepse është gjithmonë më vështirë që të tërheqësh të rinj në tregun e punës sot për sot. Paguhen më mirë zanatat? Po. Më mirë. Paguhen më mirë, patjetër. Ka kërkesë shumë të madhe për zanatet. Edhe ne i orientojmë dhe të rinjt, madje bëjmë dhe një gjë. Kur shkojmë në universitete, unë u them, a jeni të sigurt për zgjedhjen që keni bërë, se këtu është problemi më i madh tek të rinjt. Pra të gjithë orientohen akoma, fillojnë drejt ekonomikut ose juridikut, kur nuk janë të prirur për atë gjë. Pasi të dali në treg të punës, do kuptojnë që nuk do të apërdorin kur atë diplomën, që e kanë marrë në një mënyrë me nota kaluese duke me shumë përpjekje për nga 3 vite në 6 vite, kështu që më mirë është të orientohen dhe ta lësh universitetin, s'ka asnjë gjë. Kur e kupton që ti nuk je për atë gjë, lëre dhe bëj mekanikun, do kesh një pagë shumë të mirë, do jetosh shumë mirë. Kështu që mundohemi dhe t'i orientojmë. Ka paga shumë të mira për profesionistët. Tani çfarë ndodh me këta punojës të huaj që vijnë këtu dhe që punojnë le të themi
Në sezon, vim për turizëm. Ne dim turizmin në Shqipëri është 5 muaj, fatkeqësisht po bëjmë tentativa për ta zgjatur, por aq është. Çfarë ndodh pas 5 muajsh? Nga eksperienca jo, ne nuk është se merimi me këtë gjë, besoj ka marveshje, por që unë nuk e zbatoj, që mund t'i marri për një periudhë të caktuar kohore, por kur vjen në një vis pune, minimumi që ne i marim është një vjeçar. Pra një biznes që nuk e ka të mundur që t'i mbaj për gjithë vitin, nuk është se mund të punsoj punojës të huaj. Ose do t'a marri një punojës që është i huaj në Shqipëri, ka 2 vite këtu i bën një ofertë më të lartë dhe arrin në përmjet një agjensie që t'a punsoj, por është e vështirë dhe shumica e bizneseve i marrin për një kohë të gjatë. I mbajnë pra, dhe hotelet i mbajnë. Po. Pra nuk e u paguajnë dot sigurimet, le të themi, atyre që janë në shërbim, por që janë shqiptar dhe i çojnë në Tiranë për shkak të ata që vinë nga Tirana dhe shkojnë dhe punojnë në Jug apo në Durrës, por në fakt punojnësit e huaj i mbajnë. Po patjetër. Po pse? Po pse se është diskriminim ndaj punojësve vendas? Një nga arsyet ka qenë që ne nuk i mbajmë dhe nuk i paguajmë kur nuk është sezoni veror. Unë mendoj që realisht në Shqipëri nuk ka mjaftueshëm njerëz, se në sezon do të kjo gjëja që të gjithë punojësit që janë në Tiranë-Durrës zhvendosen në Dërmi. Dhe duke u zhvendosur kështu, Tirana dhe Durrësi mbeten bosh. Tani, unë si biznes dhe në qoftë se kam atë hotelin tim, më mirë mendoj të marr këtë punojësin nga ky shteti i huaj dhe unë e kam të siguruar se nuk më lë në balt në sezon, sesa të punsoj një punojës shqiptar që ikën për 3 muaj në një pagë në Dërmi që kushtet në diënin tonë, me sa kemi dëgjuar, nuk janë as më të mira, se ti mund të marrësh 1500 euro, por kur punon 12 orë, teknikisht ke marrë të njëjtën pagë që ke marrë në Tiranë apo në Durrës. Kështu që në një farë mënyre, pa mbajtur anë, edhe biznesi ka këtë drejtën e vetë, kur e ka dhe më lirë, punojësin i bie një kuzhinier ndihmës kuzhine, një punojës e spaje i bie më lirë se sa brenda vendit, do ta zgjidhë. Përveç se mungojnë dhe skemat e subvencionimit nga qeveria, siç bëjnë vendet fqinje, si Greqia, Malezia ose Italia, që në këto muajt në cilat ti nuk je i punësuar sepse nuk është më sezon, pra nuk është se po punon aktivisht, ti mbështetesh shpaktën ose me pagesën e sigurimeve për gjatë muajit të tjerë vitit, edhe një pagë minimale. Po. Dhe ajo paga minimale do të ndihmonte ty që të bëhesh më besnik ndaj punës që ke gjatë muajve të sezonit, pra ndo qëndroje aty ku je, do ishte një zgjidhje shumë e mirë dhe kjo është një zgjidhje që bëhet vetëm nga qeveria në këtë rast, në subvencionim për bizneset. Ndim për bizneset. Nuk është kosto. Besoj është kosto për shtetin, është të subvencionoj. Realisht është. Por... Se ka pasur një tentativ për bërë një kontrat edhe nga ana e shtetit, për të lehtësuar e temi rrugën për punonjës të huaj. Por në fakt nuk është ndërmarë asnjëherë nuk është hedhur në tavolin drafti që të mund t'i subvencionojmë, le të themi këto. Po të bëhet se pari për shembull për punonjësit shqiptar kjo gjë. Për persona që ti tashmë i ke në skemën e sigurimeve, punojnë për gjatë gjithë muajve të sezonit në një biznes të caktuar, dhe ti mbështesesh në muajt e tjerë që janë jashtë sezonit me një pagë minimale ose me pagesën e sigurimeve. Kështu ti siguron besnikërinë e punonjësit. Përndryshe, një punonjës nuk mund të qëndrojë në një biznes nëse në muajt e tjerë merr 0 lek në fund të ditës. Sigurisht. A bëjnë kompromis bizneset shqiptare me cilësinë? Le të themi nuk kemi një punonjës shumë të mirë, po marrim një punonjës më pak të mirë, ta paguajmë më pak dhe është okay, e zgjidhim situatën. Jo, nuk do të toja. Nuk bën asnjë kompromis me cilësin, me sa i njohim ne. Do ta mësoj rrugës. Teknikisht, jo teknikisht ne njohim çdo industri sepse kemi dërguar punonjës bukpjetkës në kompani Mermeri Hoteleri tek gjithë pak a shumë, por asnjëri nuk është i aftë që të bëj kompromis sepse në fund të ditës nuk do ket atë feedback, për shembull një kompani prodhimi, nëse nuk arrin të mbuloj kuotën, në asnjë mënyrë nuk e merr një punonjës të huaj. Dhe zgjidhin këtë metodën që marrin pak punonjës në fillim, sa për të testuar si të shkoj, shkon gjoja. Si reagon, dhe më pas marrin një grup shumë të madh punojësish. Po në raport me shqiptarët, me punojësit shqiptarë bëjnë kompromis me cilësisë kundrejt pagesës më të ulët? E bëjnë. E bëjnë. Tani, nuk mund të flas për 100% biznese, patjetër që ka biznese që nuk e bëjnë këtë kompromis, sepse vendosin që cilësia e tyre është më e mirë, sidomos për vazhdueshmërinë e biznesit dhe për klientët e të besuar që ato kanë, po ka një pjesë tjetër të bizneseve që ndoshta janë më të vogla, janë biznese familjare, të cilët nuk e kanë fuqinë për të mbajtur në rroga të vazhdueshme për gjatë gjithë vitit një punonjës të huaj dhe bëjnë këtë kompromisin me cilësinë. Ne kemi parë shumë shpesh persona të cilët janë akoma të mitur dhe shpresoj gjithmonë që flitet për persona 16 vjeç deri 18 dhe jo më poshtë, sepse përndryshe pastaj është frytëzim.
Por, sido që tjetë, ne kemi parë që ofrojnë shërbim për gjatë muajve, sepse nuk ka mjaftueshëm persona që janë të kualifikuar që janë mbi 18 vjeç, ose persona cilët duan të punojnë në atë pozicion pune që janë mbi 18 vjeç. Edhe ky është një kompromis me cilësinë, sepse një person i parë si muar ose pa trajnuar në atë fushë, i cili është akoma 16-15 vjeç, nuk mundet kurrësi që të ofrojë të njëjtin shërbim me dikë që ka vite që ofron të njëjtin shërbim. Pastaj duket sikur kushton më lirë në fillim. Kushton më lirë në fillim, por kostot pastaj janë për biznesin. Është më lart. Tani kam parë shumë njoftime dhe shoh pothuajse çdo ditë shumë njoftime që bizneset kërkojnë një punonjës të kualifikuar që të përmbushi të bëj punën e tre profesioneve, të tre punonjësve të tjerë, me një pagë sa ai sa nuk e meriton as le të themi pozicionin për kantës, shumë e ulët. Çfarë po ndodh? Sepse ka një paradoks, kemi mungesë fuqisë punëtore, po, kemi kërkesë të lartë, kemi po kërkojmë një individ që vinë nga jashtë dhe nga ana tjetër ne nuk ofrojmë atë që duhet për atë kandidatin. I kërkojmë të bëjë tre punë dhe të jetë i kualifikuar për tre punë, ndërkohë që unë nuk besoj se ka njerëz që janë të kualifikuar për tre punë njëkohësisht. Jo, asun se besoj, dhe kjo ka të bëjë me biznesin. Çfarë po ndodh? Që bizneset më të suksesshëm, që janë dhe më të mençur në treg, arrin që t'i ndajnë profesionet. Mendoj që vjen pak si trashëgimi në kulturë, që do të thotë dhe unë në punën time të parë kam bërë dhe financiarën dhe burime njerëzore dhe juristën, sepse kompania e konsideronte në këtë mënyrë. Tani mua si do të kursente. Po, mua si individ më ka bërë shumë mirë, por nuk e mendojnë të gjithë kështu, sepse jo të gjithë kanë të njëjtën prirje. Pak a shumë që të arrin të merren me gjithë strukturën e kompanisë. Pra është për disa persona pa diskutim. Dhe nuk duan ta bëjnë dhe kanë gjithë drejtën e botës që mos ta bëjnë. Mendoj që kompanitë që janë të mira në treg nuk nxjerrin këto lloj njoftimesh. Të tjerë që nuk e kanë kuptuar që kanë kosto shumë të lartë, sepse individi nuk është se bën 100%. Tani duke nisur dhe tek vetja. Dhe kur më kanë kërkuar që të bëj tre pozicione, unë shumë mirë kam bërë një pozicion dhe këto dy të tjera kam çeduar. Kështu që varet nga biznesi dhe si e menaxhon strukturën e vet. Është menaxhim jo i mirë i biznesit. Është një lloj kursimi, po pastaj e pason nga pas, sepse nuk shkon një kandidat i kualifikuar dhe në thelb është shfrytëzim i pastër. Shfrytëzim. I kërkosh një personi të bëjë tre pozicione me një pagesë, që është për një pozicion, është shfrytëzim i pastër. Tani, dua të ndalem pak te ata që duan të ikën. Po. Pse duan të ikën? Le të themi është një mundësi e mirë për punuar në Shqipëri. Fuqia punëtore mungon, është një mundësi e mirë për të gjetur atë vendin e duhur, pozicionin e duhur dhe për të rritur këtu. E kuptoj. Ne jemi agjenci punësimi dhe ne kemi vende të hapura pune në Gjermani, Belgjikë dhe në Kroaci. Por përpara se unë t'i prezantoj me këto vende, i bëj këtë llogarinë që të bëra dhe ty pak më përpara. Që do të thotë, unë mendoj që është edhe pak tendencë. Unë mendoj që të rinj shqiptar që zgjedhin të ikin e kanë zgjedhje të pastër dhe llogaritë në gjykimin tim nuk është se i bëjnë në mënyrën e duhur. Si dalin llogaritë? Na bësh edhe një llogari tjetër. Ata që ikin në Gjermani, se ka një ikje masive në Gjermani. Pa. Do iki dhe do marri një pak tek 2200 euro në Gjermani. Për çfarë profesioni flasim? Për një profesion që mund të jetë shofer ose ndërtim ose okay. Çfarëdo. Megjithatë, normalisht që këtu do ketë dhe akomodimin se ka kosto tek 600 euro që mund të jetë. I bie 1600 euro që i ngelet individit për të pasur në fund të ditës. Ndërkohë, nga ana tjetër, një person që është në Shqipëri dhe është shofer, pagën sot i shkon tek 1300 euro, 1500 euro. Shofer dhe secila nga kompanitë mund ta marrë në punë. Jemi në të njëjtat vlera, le të themi në vlerën e këto të pagës. Dhe këtu nuk përfshijmë pjesën e taksave që duhet paguar në Gjermani që janë më të larta se që janë në Shqipëri. Nuk u futa fare tek taksat e zëm se taksat ja paguaj. Jo e zëm, po zakonisht ja paguan biznesi. Ja paguan biznesi gjithë. Po, ja paguan biznesi dhe jemi tek vlera neto e të dyve. Dhe në 1500 euro e paguan biznesi shqiptar për kontributet, nuk është se mund të flas, por shumica kompanive të mëdha i zbatojnë. Pra në pagë neto jemi 1600 në Gjermani dhe 1500 euro që mund të jetë një shofer në Shqipëri. Ka realisht kërkesë shumë të madhe në Shqipëri. Ka shumë paguaj një shofer? Po paguen, po një kompani nuk mund të marri, do me thënë e ka shumë të vështirë që të marri një punojës të huaj shofer, se duhet di gjuhën Shqipe, duhet të bëj konvertimin e patentës, është një profesion që zvëndsohet shumë me vështirësi.
dhe kompanit normalisht që janë të detyruara. Ajo që unë i them çdo personi që vjen në zyrën time shikon në Shqipëri e para ke anën sociale se ke familjen këtu dhe duhet ana sociale për mua është një pjesë shumë e rëndësishme, pa diskutim. Fuset dhe elemente të tjerë unë nuk do jetoj kur dot në Gjermani me atë mot që kanë ata, se është shumë stresues, por më ndikon. Nga ana tjetër, dhe në vlerë monetare nuk ke ndonjë diferencë si para disa vitesh kur ishte diferenca shumë e madhe, ti mund kurseje dhe çdo gjë tjetër, pa nuk është parajsa. Pavarësisht që Shqipëria e konsideroj vend të vështirë, se ka shumë gjëra për të bërë përpara, por në vlera neto, gjithë profesionistët edhe në Gjermani dhe në Shqipëri po arrin në vlerë neto të pagës në të njëjtat kushte. Pra, pse ikin atëherë? Sepse nuk është çështje pagese. Më shumë se çdo gjë, sot për sot, si që tha dhe Suzana, pagesat po përafrohen me njëra tjetrën për punojësit që janë kualifikuar, se pas ta në qëfëse për punojësit që pa kualifikuar, e gjithmonë në vështirë që të marrë atë pak si në Shqipëri, si në Gjermani, apo kudo tjetër. Më shumë se çdo gjë, dhe jo vetëm, është çështja që këtu mungon ajo që quhet sigurie jetës, sigurie punës, gjithashtu, po sigurie jetës do thotë që një person e ka gjithmonë më të vështirë sot për sot që të marrë shërbime të mira, duke përfshirë shërbimet shëndetësore ose shërbimet arsimimit dhe edukimit apo shërbimet e sigurisë në përgjithësi, në Shqipëri në krahasim me një vend tjetër të Bashkimit Evropian. Pra nëse një vend i Bashkimit Evropian i ofron një rezidenti shëndetësinë realisht falas apo një arsim cilësor për fëmijët dhe për pjesëtarët e tjerë të familjes, Shqipëria sot për sot nuk e ofron. Dhe nuk e ofron jo në 90% apo 80%, po në shumë pak herë të rasteve ofron dhe shumicën e rasteve nuk e ofron. Dhe duhet jemi gjithmonë të kujdesshëm me llogarinë tonë të një punojësi që mendon që dakord realisht do marr 1300 euro në Shqipëri duke punuar si një shofer që është një profesion i cili është kualifikuar, po ndër këto 1300 euro do duhet përballoj të gjitha kostot që ka një familje në Shqipëri duke shtuar këtu një arsim i cili nuk do jetë shumë cilësor për fëmijët e mi, apo një shëndetësi e cila nuk është dhe nuk i përgjigjet mjaftueshëm 100% personi që gjithashtu është i siguruar dhe duhet ta marrë falas, por nuk e merr pothuajse kur falas. Qartë, nëse bëjmë më shumë investime në agroturizëm, le të themi, që ka për zonat rurale, a mund ta stopojmë këtë lloj tendence partikuliare? Para se të kaloj aty, ndjes është dhe mendësi, mendoj, se okay, tani unë mendoj që ka përmirësime dhe në shkolla, numri i nxënësve është shumë i vogël. Në shëndetësi mendoj që ka përmirësime nisur nga vitet e kaluara. Është dhe pak mendësi, sepse okay, në Gjermani mund të marri kushte shumë të mira. Ne dërgojmë punojës në Kroaci që diferenca ne e shohim është shumë e vogël me Shqipërinë. Dhe ti zgjedh të ikësh në Kroaci dhe e lë vendin. Mendoj që është edhe pak mendësia të rinj dhe ideja për të ikur, ideja për të ikur. Që në fakt nuk është gjë e mirë, sepse mund të gjejmë atë parajsën që na mungon edhe në Shqipëri, nëse tentojmë dhe përpiqemi më shumë. Të falenderoj shumë për prezencën në studio. Faleminderit ju. Zëna, faleminderit shumë. Diskutuam për avantazhet dhe disavantazhet që ka tregu i punës në Shqipëri, çfarë ofron për të huajt, pse zgjedhim të huajt dhe pse sugjerimet e para janë për punonjës shqiptar, dhe për disavantazhet që kanë ata të rinj që sot duan të ikin jashtë vendit. Unë ju le takim të hënën e ardhshme në orën 8. Mirupafshim.